Dhe Ju sigurisht keni marrë pjesë të dy komisione, në komisionin e shëndetësisë dhe në komisionin mandateve për zotin Sinaj, ku ka patur sigurisht debate mes palëve, po ashtu kemi ndjekur zotin Bardhi, i cili është konfrontuar verbalisht me zotin Sinaj në të gjithë diskutimet që kanë patur me njëri tjetrin. Po pikë së pari unë do doja ta nisja pak me komisionin e shëndetësisë, sepse duket sikur keni gjetur gjuhën e përbashkët mes palëve, mes deputetëve dhe përfaqësuesve të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për marrë në pyetje të ish ministrit të shëndetësisë zotin Beqaj, zotit Rapaj, Riepaj, biznesmenit, po ashtu dhe emrat e tjerë të rëndësishëm, të cilët pas kërkesës që do t'i bëhet edhe SPAK-ut, do të mund të vinë në komision për të dëshmuar lidhur me të gjithë këtë aferë. Na thoni diçka se çfarë ndodhi brenda komisionit të shëndetësisë ditën e sotme? Kjo realisht ishte vendosur dhe në grupin e kryetar, në kryesinë e vogël të komisionit hetimor. Pa tjetër që gjeri dakordësinë të gjithë deputetëve, mendoj që nuk ka asgjë të keq duke qenë se edhe ligji i ri tashmë e dini pati ca ndryshime. Unë mendoj që gjërat pa tjetër që do të vinë, ose janë për shumë herë më të zbutër se sa që ishin në herën e kaluar, nuk varet më në dorën e tyre, por është një dakordësi dhe kështu do të jetë komisioni hetimor. Nuk ka një komision hetimor kur lidhet një emër kryesor dhe ne nuk mund ta marrim dot në pyetje. Kështu që besoj dhe mendoj akoma nuk është, kemi atë listën, akoma mund të dalin edhe personazhe të tjera, pra dhe ne nuk e kemi mbyllur akoma, ashtu që kemi thënë që për disa personazhe ose të KVO-s kemi marrë gjithë antar, por unë mos lindin e vore në rrasë nuk do të këtë pyetje. U vra një dakordësi që mos bëhen me pyetje boshe për të hequr oksigjenin dhe të hequr minutat komisionit, pra në pyetje pyetur për si vinë persona ndryshëm që s'ka lidhje me këtë pjesë, por pyetur për gjëra konkrete. Unë kanal di që ka një informacion që kanë ardhur të gjithë dokumentacionin që ne kemi kërkuar kërkesë nga SPAK-ut për të ardhur një dokumentacion voluminos që bëhet gati për të përcjellë të gjithë deputetët ndoshta ndihmojnë me ta. Kështu që te kjo pjesë ne presim që nga dita e hënë të kemi një ta quajë të kemi realisht një nisje të komisionit të hetimor për shëndetësi, një nisje tamam ashtu siç duhet me pyetje që do të me interes për publikun, me interes për gjithë ata që paguajnë për buxhetin e shtetit, për çdo shqiptar. Kështu që mendoj që nga java tjetër nuk kemi rënë dakord për orarin në varësi se duke qenë se nisë është një javë ngarkuar edhe për komisionet e tjera fikse, si është komisioni jonë i ligjit ku mbet pjesë e tjerë me radhë, gjithë komisionet e tjera, të cilët dashje pa dashje do të ndikojnë me për orarin, pra vetëm për orarin kemi gjetë dakordsinë në mënyrë që të lidhë gjithë komisioneve të përheshme dhe në fund vendoset komisioni i shëndetit. Nuk duket një qetësi kështu përshtypja edhe pas asaj që ndodhi. Po pikërisht këtu deshat ndalim. Çfarë bëri majorancën që ta gjente gjuhën e përbashkët me ju edhe të arrinit në një pikë të përbashkët për marrje në pyetje të një eksponenti goxha të rëndësishëm si zoti Beqaj që ka qenë për Partinë Socialiste? Unë mendoj që nuk ka se tashmë ndjesë se çka ka ndodhur me zotin Beqaj, ju dini se çka ndodh me kongresionet në shëndetësi. Nuk mund dihet që është dorëzuar majoranca në këtë pikë? Jo, nuk është dorëzuar, po ata kanë arritur atë kulmin që mund bëni, besoj unë, përderisa i zgjatën dhe komisionit të shëndetësisë. Unë mendoj që ka një kleçkë tjetër që do të krijojë përplasje komisionit të shëndetësisë, po t'ja lëmë mbas ditës së sotme. Nuk është tamam. Po cila mund të jetë ajo? Çfarë mund ta shkaktojë këtë përplasje? Se ju e dini, njihni njëri tjetrin, kështu që. Po unë e di, po unë mendoj që ose ne nuk mund të shkojmë për te, do të dakordsojmë, po unë do besoj që nga komisioni jonë do të ketë kërkesë pa tjetër se personi cili do të jetë përgjegjës për gjithë PPP dhe për falimentimin e PPP është Ilir Ramë. Edhe ky komision unë mendoj që do të jetë mollë shërë dhe debati dhe thritja e Ilir Ramës, mund dali pa tjetër nevojshme. Sepse ai është personi përgjegjës që ka ngritur këto politika që të mbetoj këto politika si fituese. Pra ju kërkoni të thrisni dhe kryeministrin në komision? Po, ka kuptim që njëri që ideoj këto komisione, njëri që hodhi miliona euro për këto komisione, mos të rritë. Kështu që besoj se majoranca ka këtu kleshen për të bërë përplasjen e vetë për Edirama, mos të thëlesim ju kujtonin mirë se që ndodhë në komisionin senatorë. Gjithë shka bëhet, ose duke në gjykimin tim që
Ose si më të keqë me të marrë të e kanë me dirama se sa me tjerë. Vetëm a i mos në baba mos në luhet, po tjerët shkojnë ku të shkojnë. Unë Okay. mendoj që do të ketë përplasje në serinë e pyetjeve, pavarësisht se duket. Në duke këta kanë filluar një sesion pa përplasje, por unë mendoj që do të jetë më egër situatës se që duket në pamjen pa. Okay, sigurisht ne do t'ju ndjekim, po na thoni diçka, cila është procedura? Ju prisni një përgjigje nga institucioni SPAK-ut për ardhjen në këtë komision të zotit Beqaj dhe të eksponentëve të tjerë të përfshirë në këtë aferë? Minimalisht të gjitha të njerëz që janë nën arrest sot, pa tjetër të arrestuar nga prokuroria posaçme, lejen për të ardhur para komisione dhe për dëshmuar para komisione të dëmuar mund të jap vetëm prokuroria. Kjo ndodh dhe në prokurori normale ku njëri është arrestuar, pra kur qofse një prokuror i thjesht i prokurisë jo speciale ka vendosur arrestimin e dikujt, ai prokuror është përgjegjës edhe për dënë lehtë, se mund ta thretësh atë nga drejtoria e burgjeve, pra ka një sër procedure që ndiqet. Patjetër që SPAK-u do të japi të dakordsinë, duke qenë se është dhe person të cilin e ka pyetur dhe ka marrë në hetim nëse ka kompleksitet apo përplasje midis hetimit që ka krijuar SPAK-u dhe asaj që po bën komisioni hetimor. Kjo që në këto kushte, patjetër që duhet një leje organit kompetent. Më përpara me ligjin e vjetër ju mbani mend që të gjitha ato persona që ishin pyetur nga SPAK-u as mund të rriteshin dot, nëse e keni parasysh ligjin e vjetër, kështu që mendoj që do patjetër që okay do të jepet se jo mbani mend çfarë ndodhi kur kërkuan zotin Berisha dhe u kthimi e gjithë asaj që ndodhi. Pra nuk mundet dalë dikush pa lejen e SPAK-ut kur ka një masë sigurimi si ajo rresë në bukë siç është Okay. Ilir Beqaj pa lejen e tyre. Është një procedurë që zgjat kjo shkurtimisht? Jo, nuk është procedurë që zgjat absolutisht, SPAK-u në bazë kërkesës, po për një institucion si parlamenti nuk mundet që ta quaj si një ecuri normale. Komisioni hetimor është mbi të gjithë, kjo që komisioni hetimor SPAK-u i përgjigjet brenda, ka detyrimi ligjor të përgjigjet brenda javës, kështu që në këto kushte dhe përgjigjet i do të jetë brenda javës. Dakord, flasim pak për Komisionin e Mandateve, për Zotin Senaj. Debate, unë e thash, ka patur në këtë komision, po një pyetje e juaj e acaroj disi Zotin Senaj, i cili duket se u zgjat në përgjigjet e ti, ose në një farë forme edhe ezitoj të përgjigje, po pastaj u zet në përgjigje. Për çfarë pyetët Zoti Koreshi, Zotin Senaj, dhe çfarë ndodhi për Jo. në këti komisioni? Pati goxha tension. Absolutisht u mora shkas nga një kolegi PS-s ku donte ta banalizonte situatën, në cilën ju pa zotin Plumi, i cili tha keni shitur ndonjëherë apo jo lider higjienike këtyre institucioneve për ta banalizuar më tej çka ndodhi. Domethënë këta duhet ta kalonin te çokoladat të çakizat dhe jo të qëndronim strikt asaj që përcakton kushtetuta. Në anë tjetër duke qenë se këta nuk ishin vërtetuar asgjë, domethënë gjithë kjo pjesë ka qenë të kryen të shëndruan të letra gjenikon, i bëra një pyetje nëse duke qenë se aji nuk kishtë përfituar që kishtë edhe në dorheqë, që kishtë ngrirë kuotat, i thash nëse nga 2017 në kohë në cilë e ka ngrirë kuotat e ti, aktiviteti ti ekonomik është rritur, më stepërmi në shumë fishuar, apo nga ngele e që ka është në ato nivele. Pa tjetër, vëse kjo është qëtësoj, sepse po të shikoni gjithë që ndodhë në qekërë dhe në që ke bëja ose të dyrë dhe të atimi, dhe shikoni që ka ekspansion të jashtë zakonshëm biznesi ti që pas 2017 që është bërë debutet. Të nuk duhet të lodoj, sepse mund të jetë dhe pjesë e biznesit, por absolutisht mund të shëndrojnë dhe komisionin e mandateve të uniteteve në letër higjienike. Pra, shumë, me qëndru konkretisht, qëfar bën komisioni mandate? Ne imi komisioni i cili verifikojmë nëse ka ka pa jo një kërkes të 14 deputetëve, duhet minimalisht 14 deputetë cilën, pra 1/10 e deputetëve që bëjnë një kërkesë në drejtorinë e komisionit. Shikojmë dokumentacionin e mbledhur nëse është apo jo. Pra diskutohet kjo dhe pastaj ne nuk teorikisht nuk i hym se nuk kemi gjykatë. Kto vlerësimin e provave, nëse është apo jo fajtore bën gjykata kushtetuese, nuk e bën komision. Pra ne nuk e shpallim zotin Sina fajtor, por përcjellim të gjithë kërkesën e 10 deputetëve bashkë me pra është an procedurale ajo që bën më konkretisht komisioni mandateve që a është një kërkesë politike më tepër apo bazohet në prova. Vetëm kjo bëhet dhe cilët janë do të jetë argumentet që parashikon nini 70.3 e kushtetutës ku përcakton qatë që nuk mund të marrësh fonde publike.
Pastaj se do ta quesh Coca-Cola apo pjesë tjetër se çka kanë përfituar. Unë Kjo ka kjo pak nuk rëndësi, po. intereson, pak intereson. Si edhe një lek i vjetër, për kushtuar nuk përcakton një vlerë minimale. Pavarësisht pastaj kalon. Zoti Sinaj kishte ardhur i përgatitur sot teksa dha argumente të shumta, po edhe fakte duke thënë se absolutisht unë jo vetëm nuk ka përfituar para publike, po përkundrazi kam investuar, kam bërë donacione të shumta për pas tërmetit të 2019-s apo ngjarje të tjera që zoti Sinaj ndoshta i di më mirë. U duk sikur çfarë vutre tek zoti Sinaj ishte i përgatitur mirë dhe u mbrojt mirë përballë jush në këtë komision? Do të pyetën time të sinqert, për mua ishte i papërgatitur mirë dhe për mua zoti Sinaj vuri në sikletë kolegët e tij që nuk e mbronin dot më. Nuk mundi bën më mbrojtje të pambrojtshmës, sepse deklaroi që po kishte përfituar, tregoi për figurinë e gjithë rjeti ti menaxhues, pra qoftë nga shitse ti më radh, të cilët po i kanë kryer ato veprime. Biles në fund fare ka bërë një gafë që se mbani mend, të cilët mund të ketë probleme për individ veçantë në shoqata karates në mos gaboj, kur ata kanë ka kërkuar pas faturën e kishin bërë dokumentacionin e kanë bërë për antidoping, për marrë kitesh antidoping. Ndërkohë që i deklaroj që të mu kanë bler Coca-Cola. Pra, imaginon të letat janë bërë për antidoping, të jesh bler Coca-Cola. Këto janë gafa që një risk nuk i bën. Ardhja aty pavarësisht ose pjesa e të qenit donator nuk mund të amulloj pjesën e faj që ka mërmarin e fondet publike. Pra, për mua, për të shikoni, për të rritë shikoni gjithë, por me një sy eksperti ligjor do të shikoni që ka në gjithë kohët ata janë munduar që ta banalizojnë së pari duke thënë për jo sa ka qenë numri llogarisë, sa ka fituar ai konkretisht 2000 lek, 3000 lek, kanë kërkuar pastaj që gjithë kohët zoti Sina mos fliste më, po të merrte kohë duke qenë se fillimisht donte kohë të njihesh më ardhmë. E kuptuam, pra e kanë dhënë kohë kolegut të tyre për të shmangur të gjitha pyetjet që mund të ju si deputet opozitës t'i bëni zotit Sinaj. Por tani çështja kalon në gjykatën kushtetuese. Si do të vijohet procedura më tej për zotin Sinaj, se pastaj duhet para mendojmë edhe çfarë do të ndodhë me zonjën Gjashka, se është një histori e ngjashme kjo. Është ndryshe nga zonja Gjashka, e cila është me interpretim. Kjo, për shembull, zonja Gjashka, duke qenë se ishte bërë i vizitore strategjike, do të përfitonte indirekt fondet publike, pra jo nuk ishte krijuar një tender, por do të merrte benefit si investitor strategjik. Përsëri nga buxheti i shtetit, duke shtruar rrugën, tensionin, duke shtruar gjithë infrastrukturën që cilën një biznes do të duhet ta bëjë vetë. Kurse këta investitor strategjik ja u bën me fondet e tyre, pushteti vendor dhe qeveria. Pra, ndryshme, por gjithsesi përfiton të drejtoria tatime, se gjithë investitorë strategjikë kanë paguajnë shumë pak përqindje tatimore se gjithë bizneset e tjerë. Dhe kjo është kurse zoti Sinaj drejt për drejt ka marrë fonde publike, sepse janë bërë prokurime qoftë dhe në vlera minimale, po janë bërë prokurime nga institucionet e ndryshme, okay, për detergjente, për zoti Koreshi, nëse nuk realizohen pritshmëritë tuaja si deputet opozitës, sepse normalisht ju kërkoni që zoti Sinaj t'i hiqet mandati i deputetit, zonjës Gjashka po ashtu t'i hiqet mandati i deputetit, cilët jetë qëndrimi juaj në lidhje me këtë çështje, nëse nuk realizohet kjo që ju kërkoni? E para njërë, gjithçka që po tentojnë të gjitha palët, është se 6 muajt e fundit nuk hiqet mandati. Pra duhet bëhet çdo gjë para muajit mars të vitit tashëm. Ëh. Sepse dihet që 6 muajt e fundit mandati. Pra duhet veprohet tani përpara zgjedhjeve. Dhe Partia Socialiste që po kërkon artificën, po ka zëra që edhe në datën 12 nga të shpasandarë së deklarata të kreut të rritë Partia Socialiste, cilë dhe të qoj në Venecia, të Komisioni Venecia për interpretim një idioci prapë nga këto të tyre, edhe pse randa kur. Po, e dëgjuam një informacion të tillë sepse kanë edhe ata të drejtën që të mbrohen dhe të mbajnë felimet e tyre në lidhje me akuzat që i bëjnë. Që po mi pra mi dhe nuk ka kjo s'ka lidhje me akuzat, këto i shqiptojnë që kanë kushtetuese, ne vetëm bëjmë kërkesën dhe përgatisim dokumentacionin dhe shikojmë manën procedurale nëse është një kërkesë e nisur në përputhje me rregulloren e Parlamentit të Shqipërisë dhe të kushtetutës. Pra, nëse janë pikërisht ato elementët kryesorë dhe nuk është një nisp
ta quajm një nisëm koti, sepse prandaj bëhet imuniteti, vendoset imuniteti që mos të bëhet politikisht kërkesa pas kërkesa, por të ketë një prag, një arsye bindëse që është janë fituar fonde publike nga çdo deputet. Në këtë rast konkret pikërisht kjo ka ndodhur që ne dyshojmë, dhe jo dyshojmë, por ka fatura të timore që vërtetojnë që janë marrë nga institucion nga institucione të cilat marrin nga fondet publike. Okej, nëse gjykata nuk vendos atë që ju kërkoni, qëndrimi juaj. Për qëndrimin e çmendur me gjykatën kushtetuese. Ne i detyruar që të pranojmë çdo verdikt gjykatën kushtetuese, pastaj mund të fare është ajo që vlerëson nëse ka apo jo shkelet kushtetutës. Po të shikoni, nuk kam më për të gjykatën kushtetuese, për të shkruar, nuk kam as kohë materiale sepse ky mandat mbaron, por unë mendoj që në rastin konkret ju maniment dhe koçu vim nga X për shumë pak, edhe për një lidhje interneti diku më pak se kjo, kështu që unë mendoj nuk ka vend për të vlerësuar, por gjithsesi ne bëjmë vetëm anën procedurale. Dhe gjykimin ton, ai ka shkilet kushtetutës në 27 vjetë, për këtë do të ishit mandati të dyve në gjykimin tim. Pastaj ta mbrojnë veten e vet, se pastaj kjo nuk diskutohet, të gjithë shikojnë sipas monedhë nga krau që duan, kujt i intereson. Në Lega Bëshi, por unë mendoj që të dy ka shkelje të pikës 970 pikës të kushtetutës. Zoti Koreshi, në ndajnë pak më shumë se 30 minuta nga mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, aty ku sigurisht do të diskutohet aksioni opozitar. Ne kemi marrë disa informacionet vogla se lidhur me agendën e kësaj forcët madhe politike si Partia Demokratike, pra e kemi fjallën për protestat, ndoshta deri në mosbindjet civile, protestat të qëndrueshme edhe në qytetet tjera të vëndit, jo vetëm në Tiran. Qfar keni mundur të mësoni ju, qfar mundodhë brënda Partisë Demokratike, në thoni diçka më shumë rreth asaj se çfarë mund të ndodhë brenda kryesisë. Ju nuk jeni pjesë e saj, por gjithsesi informacione keni se cila do të jetë agjenda dhe se do të vijohet më tej. Në dimin tim e pikërisht kjo është agjenda organizimit të një ta quajmë të një stinë protestash të organizuar nga Partia Demokratike, duke qenë se tashmë ka një identitet juridik të konsoliduar në lidhje me çfarë të ka ndodhur në problematikën brenda Partisë Demokratike. Nuk kam më dyshime të këtë pjesë, duke qenë se bëhet një ftesë edhe për gjithë, realisht për gjithë ata të cilët kanë pas mendimin ndryshe të bashkohen Partisë Demokratike, pra të marrë fund një kjo saga, dhe së dyti të filloj stina e protestave në çdo cep të Shqipërisë, protestat cilat që të duhet jenë permanente dhe qëndrushme në rëzimin e kësa që protestat njërdia. Protestat qëndrushme si ajo që kemi parë për para bashkisë Tiranës, që duket se ka unë vërëndësin? Nuk duket ashtu, jo, nuk besoj se... Ne përkthejmë edhe në pjesëmarrje, ja, se shojmë disa deputetat tje ose përfaqësues të Partisë Demokratike edhe kanë, tani duam dhe një, edhe diçka që të prodhoi kjo protesta, dhe për irës vërtetës, dhe tani ajo protest nuk ka prodhuar asgjë. Ndoshta për ju nuk ka prodhuar, duket se s'ka prodhuar asgjë, por në gjykimin tim... Ka ndryshuar diçka për ju si opozitar? Absolut, po patjetër që ka ndryshuar, sepse çdo protest vën siklet komplet aparatin shtetëror, nuk është më në qetësinë e ti shoku Elion Velje, që të marri bëj tre filmime brenda një dite dhe të transmitoj gjatë javës dhe ti ke më se dikur dy javë jashtë Shqipërisë, u mendoj që është më në siklet, pa tjetër se çdo akt i firmosur për ti, çdo vendim për ti tashmë është një filtr, gjë që pa tjetër e fut shinat e normalitetit, dhe jo të anormaliteti ku mund bërë rrumë pallhane çdo kryetar bashkie. Okej, okay, t'ja bëj pyetje ndryshe, i kanë lodhur në çik qytetarët të protestat, zoti Koreshi? Absolutisht qytetarët i lodh. Qytetarët i lodh çdo gjë, qytetarët janë lodhur realisht dhe nga jeta e vetë mënyra se si po përjetohet, kështu që pa tjetër... Për i kanë lodhur këto hallet politike, problemet ndryshme ekonomike që mund të kenë në familje, pastaj çfarë shikojnë çdo ditë në televizion, politika e majta e djathta, sigurisht që janë të lodhur ata, kështu që... Absolutisht, u mendoj që janë të lodhur më shumë nga telenovelat se sa nga këto, po të kështu i shikushtuar shqiptarët rëndësi, hallet dhe probleme që kanë në versionin e telenovelës, do të them që Shqipëria do të ishte bërë shumë mirë se kaq. Unë mendoj që do të kemi një zgjidhje të mirë, duke qenë se edhe shqiptarët kanë qenë, ta them të drejtën, nuk kanë qenë të suportuar, duke qenë se opozita ka pas problematikën e vet, kanë janë ndier pak si dorës dytë
desa zgjidhesh kjo halli brenda vetes, mendoj që ka një lloj zgjimi dhe si të strukturat e Partisë Demokratike mas vendimit qershorit, ashtu edhe tek njerëzit të cilët e shikojnë tashmë si një alternativë Partinë Demokratike, janë dhe në pritje vendimeve drastike më në fund të saj. Që njerëzit janë më shumë të lodhur se të vinë vërdallë për bulevard, se sa të rrinë qëndrueshme të jenë më të agravuara. Shkurtimisht, të lutem, do t'i arrini të krijoni qeveri teknike, është një nga kërkesat tuaja themelore përpara se të hyni në zgjedhje? Unë mendoj që përsa në 30 vite ka pas problematik për momentin e zgjedhjeve në Shqipëri, është nevojshëm të bëhet një ndryshim drastik si në kushtet tuaja ashtu siç bën Maqedoninë e Veriut, ku atje çdo palë zgjedhje ka një qeveri teknike për 3 muaj, pra, që garanton ecurin pikërisht të zgjedhjeve. Pra, që në aparati shtetëror administrata shtrejtë e tjerë më radhë. Mos këto lloj punësime fiktive, mos bëj të gjitha këto presionin mbi administratën në momentin e zgjedhjeve. Dhe të garantoj pasaj sigurinë dhe mos vjedhjen e votës. Edhe të gjithë pjesën tjetër infrastrukturës që është kriminel, lek, apo ndarjen e fondeve të zhvillimit, fondeve ju marrin me tërmet atë që ndanë javën e fundit, apo tolonat e naftës të bujësisë që ndanë ditën e një ditë para zgjedhjeve. Okay. Pra që mos ndodhin këto, është nevojshme një qeveri teknike, kur nuk është nga asnjë prepartie politike. Zotë Goreshi, po. Por dhe për të jetë për të janë pushtet. Pra që të bodhë dhe për të jetë për të pushtet. Faleminderit shumë për bisedën. Ju ndërpreva fjalën, po përfundojeni? Jo, absolutisht. Jo, okay. Thashë që çdo qeveri që tjetër për shtet ke 3 muaj e saj ndërprerje mbas 4 vjetësh. Faleminderit zoti Goreshi për bisedën drejt për së drejti. Gjithë mirat. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, po ndërkohë që do të rikthehemi edhe një herë vrasjes në Durrës.